ditët kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama hapet me shkrimin ekspertiza e PS-s, manipulimet në Lezhë, zgjedhjet e përsëriten. Socialistët kërkojnë në KQZ pavlef shmërin e qartë, Berisha Rama me votot e drogës, vodhën 706 vota në 10 kuti. Rama në BBC, Berisha në gjyq për 21 janarin, a i mban përgjegjësinë morale dhe politike. Intervista e plotë e kreut të PS-s në Hard Talk, parat për uljen e taksave nga lufta kundur korupcionit. Libri me dokumentet e panjohura Enver Hoxha me 7 ditë lindje u gen sjell biografinë e diktatorit. Ceka Ramon e prita si kryeministër, nuk folën për veshin. Makina çan post bllokun plagoset policin në Durrës. Debati në Këshill zbulohen emailet mes profesorëve të mjekësisë. Opinioni nga Arben Malaj, bashkëpunimi me FMN-n i detyrueshëm dhe i dobishëm. Nga Grid Roi, debati mbi kontarizmin. Lideri i AK-s Haradinaj do ta padisë në gjyq Fatos Lubonjën. Gazeta Shekulli, Berisha përgjegjës për 21 janarin, kryeministri ardhshëm Edi Rama flet për Sara Montag në rrjetin britanik BBC. Kryetari PS-s, vendimi për vrasjet i tmerrshëm duhet drejtësi. Zbulohen dokumentat, PS të bëhet rivotim, kreu i PD-s më vodhën votat, manipulimi i rezultatit në Lezhë. Ardhi Zumetës, investitorët nga SBA duan transparencë. Ndryshon ligji tani akciza me para pagese dhe për karburantet në depozita. Aldo Bumçi blen 2.6 milion lek dhurata. Vrau gruan me 8 plumba, burg pa fat Ilirian Canit. O gjaqet e mëdha të qeverisë Berisha, opinioni nga Pironaçi. Raporti takim me Boden, FMN e shqetësuar menaxhimin e borxhit publik. Gazeta Shqiptare, djali vret nënën, Shkodër, i riu kishte marr leje në psikiatri për varrimin e të atit, e hedh nga balkoni i katit të katërt. Lubonja, Haga, akuz Haradinajt si vrasës, qeveria e Kosovës, skandal. Kreu i AK-s paralajmëron pa di publicisti të bëj çdo doj. Rama Berisha jo para gjyqit morëm 10.000 CV për punë. Intervista e plot të kreu të PS-s në BBC. Berisha Edi Rama me bosot e drogës na vodhën votat. Vazhdon shqitja e pronave nga qeveria, tri ankande të reja më 30 korrik. Në suplementin Summer Pages, gruaja nga Hong Kongu i ambasadorit britanik, familjes i gatuaj fërges. Opinioni ditës nga Ilir Dhima, djalli kur e dëbojnë, tunde dhe zilkat. Vjoj me Shqip, Rama nuk do të bëjmë spastrime. Kryeministri zgjedhur në BBC nuk e korruptoi njerëzit sistemin, por sistemi njerëzit, do t'i mbajmë të aftët. Statusi kandidat në BE në dhjetor 2013 ose në pranverën e 2014-ës. Qeveria fsheu të dhënat e frikshme çfarë mund të zbulohet në shtator, flet Milva Ekonomi. Ushtria nuk u vodhën 40, por 8 angazhoja reagon shtabi përgjithshëm. Licencat numerike bojkotohet ama. Alarmi PS-s, nafta dhe energjia në situatë kritike. Borxhi publik, Berisha vazhdon të gënjej shqiptarët. Nën çështjet që Fullani dhe Bode duhet i sqarojnë FMN-s. Opinioni nga Fatos Baxhaku, o ju past partia, nga Mustafa Nano, deputetët jo ministra, shumë zhurm për pak gjë. Titujt kryesor në mapo, Rama, Meta nuk ishte përgjegjës për një talk të BBC-s për aleancën me Ilir Metën, për fatin e gjyqit të 21 janarit dhe si do t'i realizoj premtimet ambicioze. Oldashi, arsyet e humbjes së PD-s, rezultati për kryetarin i ngushtë. Vala e Krimit, burga i Vartësve, askush nuk do të marr leje në verë. Partia Socialiste kërkon pavlefshmëri për Lezhën, vendimi drejt kolegjit. FMN takon Boden, transparencë për borxhin dhe buxhetin. Berisha, ky është pushtet mbi vota të vjedhura. Komenti nga Dritan Shano për një PD më të madhe se kryetari. Gazeta Tema, Rama në Hard Talk, marë përsi për sfidën për problemet e vendit. Oldashi, LSI po fut mundët në garë, Berisha na vodhën zgjedhjet. Kosovarët, Shqipëria është një vendi pasigur, të arvizu të akon metën, investitorët duan transparentë. Rama në Itali takohet me kryeministrin dhe tre ish kryeministra, Madje dhe Berlusconi. Reagon Lubonja mjaft me heronjë që abuzojnë me pushtetin. Editoriali nga Merobaze, Lubonja është një shqiptar si ne. Nga Arben Manaj ka filluar apo jo konsulenca bler. Shqiptarja.com, skandal tek mjekësia, përplasen profesorët, kreu këshillit të profesorëve fut në sherr doktorët më me emër. Polici i vendos gjobë shoferi shtyp patrullën, inspektori e bëri enkas pasi e dënova për shkelje, tender i Arben Imamit për mikun e tij të ngushtë. Lubonja versus Haradina, editoriali nga Edmond Arizaj. Elegancë në humbje, një tjetër shkrim në brendësi. Arkivat e dashura e Ahmet Zogut pse vrau veten baronesha Derop. Gazeta Dita së mësut e shkëlzenit për lullin disa detajet panjohura për publikun nga jo që pëndodh në PD 3 dit para votimit për kryetarin e ri. Ekskluzive, Imami urdhër për shkarkimin e 73 oficerve të lartë, gjysma nuk e dinë ende. Mashtu na fatet nota mesatare, pikët e maturandëve zbardhen deri në 24 korrik.
dy orët e vështira të bodes me ekspertët e FMN-s dhe bankës botërore. Garben Duka ketë drejto kolin që malkon sot lësëin. Vjoj me gazetën e sportit, Kuksi triumf me Kosto. Europa League luhet e para e turit të dytë në Qemal Stafa tjetër fitore e nën kampionve. Vllaznia halle madhe Mercato në vend numëro. Guardiola fillon spastrimet, ikin Kroos dhe Gustavo nga skuadra, Mourinho në dilemë, Wayne Rooney apo Higuain për londinezët. Leo Messi sezon i ri për rekordet e reja me Barcelonën. Tevez do në fillim kampionatin, pastaj edhe Ligën e Kampionëve.